Maqedonia e Veriut ka lënë pas një vit të vështirë, por sfidat e kësaj qeverie do të vazhdojnë edhe në vitin 2021. Problemet madhore me të cilat do të duhet të ballafaqohet Maqedonia e Veriut janë zgjidhja e çështjes me Bullgarinë dhe fillimi formal i negociatave me Bashkimin Evropian, mbajtja e regjistrimit të popullatës, mbajtja e zgjedhjeve lokale, reformat në gjyqësor dhe rimëkëmbja ekonomike pas pasojve të pandemisë. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut gjatë vitit 2021 do të duhet të ndryshoj rregulloren e vjetër për punë, pasi opozita e ka bllokuar këtë projekt ligj me mbi 3000 amandamente. Për shkak të protokoleve për mbrojtje nga virusi, është kufizuar dukshëm pjesëmarrje gazetarëve në punën e trupave të kuvendit. Sipas rregulloresë në fuqi, kanali i parlamentit nuk mund të transmetoj direkt seancat të tjera përveç atyre plenare dhe përveç debatit për buxhetin në komision. Incizimet nga seancat e tjera të trupave punues në kanalin e parlamentit ritransmetohen me disa orë ose ditë vones, atëherë kur për mediat nuk përbëjnë më lajmë. Parlamenti e mbylli vitin 2020 me 27 seanca plenare, një pjesë e të cilave nuk janë përfunduar për shkak se parlamenti u shpërnda në mes të muajit shkurt ndërsa mbledhja e parë për bërje së re u mbajt më 4 gusht për shkak të pezullimit të zgjedhjeve që imponoi epidemia. Projekt ligji për regjistrimin e popullsisë dhe ai për shtetësinë pritet të jenë ndër sfidat e para të parlamentit në vitin 2021. Regjistrim do të ndodhë në prill të vitit të ardhshëm sepse është e nevojshëm për zhvillimin e shtetit. Ky është operacion statistikor i cili nuk duhet të politizohet dhe të varet nga vullneti partive politike dhe liderëve. Ligji për regjistrim pritet të gjendet para deputetëve në seancë plenare pas 18 janarit. Regjistrimi i popullsisë, anëvisërive dhe banesave në Republikën e Maqedonisë së Veriut duhet të mbahet në periudhën prej 1 deri më 21 prill të vitit 2021. Pastrimi gjyqësorit do të jetë një nga sfidat kryesore të qeverisë së Maqedonisë së Veriut gjatë vitit 2021. Shkarkimi i dy gjykatësve në fund të dhjetorit nënkupton fillimin e këtij procesi që ishte një nga premtimet kryesore të partive që përbëjnë qeverinë aktuale, e cila edhe mori pushtetin pikërisht me zotimet për kthimin e besimit të qytetarëve në organet e drejtësisë. Të gjithë gjykatësit dhe prokurorët që kanë punuar në kundërshtim me ligjin kanë qenë jo efikas në punën e tyre apo qëllimisht i kanë zvaritur lëndët, nuk duhet të kenë vendin në organet e drejtësisë. Vetingu paraqet shtyllën themelore programore të BDI-s për të arritur deri te drejtësia jo selektive, sundimi i mirëfillt i ligjit, transparenca, lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe rikthimi i besimit të qytetarit në integritetin e institucioneve. Reformat në drejtësi dhe pastrimi gjyqësorit janë premtuar nga të gjitha qeveritë e Maqedonisë së Veriut, por përveç miratimit të disa zgjidhjeve ligjore në praktik shumë pak është bërë, gjë që është pasqyruar në të gjitha raportet e progresit të Komisionit Evropian. Negociatat me Bullgarinë do të vazhdojnë pas festave me qëllim që të gjendet zgjidhje për çështjet e hapura, paralajmëroi kështu kryeministri Zoran Zaev. Ministri Punëve të Jashtme Bujar Osmani dhe përfaqësuesi i veçantë Vlado Buçkovski do të kenë takim me ministren Ekaterina Zaharieva. Maqedonisë së Veriut i nevojitet dialog e jo konflikte, prandaj duhet qetësi dhe gatishmëri për bashkëpunim në vend të nacionalizmit për përdorim vendor dhe izolime të reja. Të dy palët kanë obligim për qytetarët e Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë të sigurojnë të ardhme europiane, por me respektimin e vlerave europiane. Maqedonia e Veriut duhet të japë mundësi procesit dhe të punoj që të arrihet deri te harmonizimi qëndrimeve sipas pozitave të përcaktuara nacionale dhe në bazë të qëllimeve strategjike eurointegruese. Nga ana tjetër, fakt që Maqedonia e Veriut vazhdon bashkëpunimin dhe avanson raportet me fqinjët, dëshmohet edhe përmes nismës për bashkëpunim që doli nga ministri Bujar Osmani, i cili dërgoi letër deri te kolegat e tij në Bullgari dhe Shqipëri për bashkëpunim ekonomik-politik të quajtur Iniciativa 8. Në muajin tetor të vitit 2021, Maqedonia e Veriut do të duhet të mbajë zgjedhje lokale të rregullta. Opozita vazhdon të kërkoj që të mbahen edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare së bashku me zgjedhjet lokale, por këtë kërkesë nuk e pranon kryeministri aktual. Sipas tij, zgjedhjet do të përbënin tradhti ndaj qytetarëve, të cilët kanë vendosur për rrugën europiane të vendit. Nuk ka zgjedhje të parakoshme dhe nuk do të ketë detyrim të pabas për dorëheqjen e qeverisë. Nuk ka as nevojë, as logjik për dorëheqje. Qeveria është e qëndrueshme e mbështetur nga shumicë stabile në kuvend. Pas pandemisë që dëmtoi ekonominë e vendit, priten shkallë pozitive për vitin 2021. Rënjen e aktivitetit ekonomik e zbutën masat antikrizë. Kriza shëndetësore ekonomike në periudhën e kaluar të vitit 2020 kishte ndikim të fuqishëm në realizimin e buxhetit. Dekompozimi i brutoprodhimit vendor sipas anës së shpenzimeve tregon se në tremujorin e tretë
Karje më këmbje të investimeve, gjetësisht rritje prej 4.2%, pas rënje së lartë prej 3.4% në tre mujorin e tretë. Rritja investimeve në tre mujorin e tretë del nga investimet e rritura për punë ndërtimore dhe investimet në pajisje dhe makina, në kushtet e rritjes së ndërtimtarisë dhe importit të mirave kapitale. Rritja e fuqishme e konsumit publik vazhdoi edhe në tre mujorin e tretë në drejtim të përballjes me pandeminë dhe pasojat e saj ndaj popullatës dhe ekonomisë. Te konsumi privat ka dinamik të ngadalësuar të rënjes, e cila është 4.1%, përkundër 13% në tre mujorin e dytë, me çka ndikim të konsiderueshëm kishte masa për mbështetje financiare të qytetarëve, si dhe mbështetja kreditore nga bankat. Pritjet janë se kriza do të zgjasë të paktën deri në tre mujorin e parë të vitit 2021, ndërsa qeveria paralajmëroi pak të reja të masave. Pritjet janë se gjysma vjetori i parë i vitit të ardhshëm do të jetë edhe dalje nga kjo krizë në përgjithësi, dhe për këtë është më rëndësishme që të diskutohet. Qeveria do të zhvillojë pako të reja në bazë të dialogut social, në të cilin janë përfshirë edhe kompanitë dhe punëtorët përmes sindikatave. Janë siguruar para për mbështetje për COVID dhe në vitin 2021, dhe se në buxhet janë rezervuar tashmë në programe, ndërsa ka edhe mjete shtesë edhe në dikasteret të tjera. Tashmë janë rezervuar 50 milion euro për COVID program për vitin 2021 në mënyrë shtesë. 17 milionë janë për paga. Fokusi në ekonomi në periudhën e ardhshme do të duhet të jetë para se gjithash në rimëkëmbje, por edhe vendosje të bazave për rritje të përshpejtuar dhe të qëndrueshme. Gjithashtu nevojitet sigurimi e qëndrueshmërisë fiskale, qëndrueshmërisë makroekonomike dhe financiare, sigurim dhe të zhvillimit lokal dhe rajonal të barabart, mjedis jetësor të qëndrueshëm dhe të shëndosh, dhe digitalizim të ekonomisë dhe shërbimeve publike.